Në këtë botë është një fuqi brillante. Një fuqi e lashtë dhe e harruar. Ai u transformua në një gur të zhveshur. Ishte një mrekulli e jetës. Dhe ishte magjike. Ai ka gdhendur malet. Tha oqeanet. Dhe shpërtheu qiejt. Por nuk u venit kur. Por vetëm u bë më i fort. Duke u fshehur tutje dhe duke pritur që të gjehej. Sa më i fort të rritesh, aq më fort të rret. Të tjerët pretendojnë që ta kenë këtë fuqi. Për forcë, ekuilibër, kontrol. Më përpara isha i dobët. Isha naivë. Kështu që jam betuar që nuk do të ndodhë më kur. Sa mund t'i rezistojnë thirrjes së fuqisë. Shumica thonë se unë kam shumë fuqi.
të tjerë thonë, nuk mund t'i besojmë. Ndo është ata kanë të drejtë. Por fuqia e vetme që unë vërtet kam, është forca për ta lënë të lirë.